Te duc în control la microfon. Să shkon te mi sepse porre me neve. Na të kena thonë me neve ma mirë, po... Na sa vendsove... Qa kom bo më në misën, veç e kom prit mirë misën, në sa në s'kom bo? O dashtë edhe jo me prit mirë qikën. Nire, kur sa ke vetë për kohë... Nire, na kena prit mirë, po... Ska më dashuri... Sa ke vetë kur për kohë... Në s'na ke shkruj kur një letë, s'na ke bo shumë komplimente... Përshëndes me kongen e lidri fulle sërë me neve. Sërë me ne. Nëse 4 ore keni kohë më ndresh me mua ose mos ndresh në kur. Na me ty? Me kosht kë, me kosht. Po ka fojë dikush? Ati me neve. Me kosht. Nëse 4 ore keni më ndresh me mua. Po të fojë dikush? Po miza ose të fojë, që të vjen ti tha. Jo, stene nesër si thëm sanë. Ej! Po e lidh me bucin. Edhe kime mlyp, edhe kime mlyp. Edhe kome mlyp.